Historia e Salihut a.s. Populli Themud, i emruar në dryshe si Adi Mbram, jeton të në Higjër, zonë në verit të Arabi Saudite dhe në zonat përreth. Ata zotronin në bakti të shumëta dhe një për buqësi, njërësia e zotit u vinte të pandërprerë. Luginat i shfrydzuan për ndërtuar kështilat të zbukuruar, ndërsa malet i gdhenin me përqizitet dhe i këthenin banimi. Ti gjitha këto mirësi, ata i refuzuan dhe i mohuan se ishim prej Allahut, a dhuruan të tjerë në vend të ti. Për këtarës ju, Allah i dërgoj vullajnë e tyre, Salihun, i cili rrithte prej ati fisi dhe njëshin shumë mirë prej arjen dhe trungun e ti familjarë. I dinin vlerat e ti për së osmorin morale, sinceritetin edhe mbajtjen e amanetit. Salihu a.s. i ftoj për të ka Allahu, ftoi që adhurimin t'i ja kushtonin vetëm atij dhe të braktisin idhut që adhuronin në vend të Allahut. Ai u kujtoi mirësitë e vazhdueshme dhe gjeneratat e popujve që kishin jetuar aty pran, por shumë pak e ndoqën. Në momentin kur i këshilloi, u dha fakte dhe prova që pohojn obligueshmërinë e njësimit të Allahut në adhurim. Kjo i bëri të ndjeheshin keq. Madje u larguan edhe më shumë dhe treguan më ndjemasi duke thënë: O Sali, ti ke qenë i nderuar mes nesh dhe shpresa jon para kësaj fjale, Hud në 62 Do më thënë, ne prisnim se do t'ishe më i mirë në mesin tonë, përshkak se t'ek ti buronin moralet e plota dhe sieljet më të mira. Hafithi bënke thiri, Allah i më shirof në komentin e fjallës Allah u që thot Ata than o sali, ti ke qenë ndërruar me sneshe dhe shpresa jonë para kësaj fjale Hut gjërgjit e dy, thot, do me thënë, ne shpresonim që logika jote të ishte më e plot Para se të na i thoj e këto fjallë, e që aludojnë në thirjen që ti na bënë njësimin e adhurimit dhe braktisin e idhujve që adhurojmë si dhe largohemi nga feja babalarve dhe gjyshërve, për më te për than, a mos val po në ndalon të adhurojmë ato që i kanë adhuruar prinderit tanë? Vërtet në jemi në më dyshje për thirjen tënde. Hud 62, El u e një haj. Ata i pohuan cilësit e saliut para sa i tiftonde, edhe nuk patë ndonjë një arsye tjetër të shihnin me syrin e përshmimit veç faktit sa i iftoj të adhuronin kryuesi në vend të kryesave dhe të gëzonin lumëturin e amshueshme. Fajti ishte se kundërshtoi baballarët e tyre të humbur, ndërkohë që pasardësit ishin edhe më të humbur se ata. Më pas ai u solli një provë madhështore, një argument mahnitës dhe një mirësi, e cila do të vlente për të gjithë fisin Thamud. Ai u tha: "Kjo është deveja e Allahut, e cila nuk ngjan me asnjë deve tjetër në qenien. Vlerën edhe dobitë saj" shenjë i qartë për ju që pohon Sinqeritetin tim edhe më shqirë në gjërë të zotit tuaj. Pra ndaj, lëre të kulos në tokë në Allahut. Hud 64 Allahut i përket furnizimi i kësaj dheveje, ndërsa juve, përfitimi nga dobitë e saj. Ajo pinë të në një rënditë, ndërsa i gjithë fisi shkonte dhe përfitonte nga qumshti saj, gjithë e cili, imbu shtenet me qumshtin e saj. Ditën tjetër, keni radhën ju të pini nga burimi dhe kështu e cën gjërat dhe e sa deshi zoti lartësuar. Në qytetin e tyre ishin nënd vetë, prej shejtan dhe njerës që refuzua në mënyrë të prerë atë që soli sa lihu edhe me këtë i pengoni njerëzit nga rrugë e Allahut. Në qytet kishin qenë nënd vetë, që bënin nga të resa e nuk vinin regull. Nemlë 28. Ko më parë Saliu a.s. u a kishtë të rejqë u vërrejti nga therja e dheve sidomos, kur kishin parë mëndje madhësin dhe refuzimin e të vërtetës nga ana e tyre. E me gjitha të të, të parën gjë që bën këta dasha keqë, ishte organizimi i një tubimi nga ku do të binin dhe për therjen e dheves edhe kështu ndodhi. Therjen e dheves e morën përsi për, si për njerëzit më të këshin. Për këta lojë lartësuar thotë, kur unë ngritë me i keqi ti për të therur dhe ven, shems 12, do më thëmë pas i randa korte dhe caktuan dhe tyret e zbatimit të planit edhe ngërkua një person që ta therë të, të deven, a ju ngrit me të shpejt, u përgatit mirë dhe mori përsi për therjen e saj, ndërsa ta të gjithë ishin të kënaqur madje e urderonin këtë veprim. Po, a je therjit e ven, por kjo akt ishte alarmi paralemrues i shkaterimi të plot të këti populli. Saliu a.s. Kër e ndjehu se dënimi po afroj dhe pas diçka e diçkajt mërshme do të ndote dhe se dënimi ishte i pashmangshëm, sepse krimi që kishin bërë kishte kaluar gjdo kufi dhe nuk kishë mbetur as një mënyrë për misimi për gjëndjen e tyre, u tha, jetoni në shtëpit tuaja dhe tri dit, kjo është premtimi vërtet. Hud 65 Me këto fjalë, ai u solli ndërmend dënimin, si atyre që jetonin aty afër, por edhe atyre që jetonin më larg. Gjatë këtij afati tradtor, të nënt personat u mblodhën dhe ran dakord për të kryer një vepër edhe më të llatashme, edhe më të frikshme se sa therrja e devës. Ata vendosën të vrisnin profetin e tyre, Salihun, U zotuan dhe mbesën dhe u betuan për betimet më të forta dhe mbajtën të fsheru qëllimin e tyre nga frika se mos i pengon të fisit sa liut, sepse a i përkiste një familje dinjitoze, krenare dhe të ndershme. Ata ta thanë, betohem në Allahun, se natën do të avrasim atë me gjithë familjen e ti, në emil 29. Pastaj, nësa ta mendojnë se ne kemi vrar, u betohemi për para të afrmeve të ti. Ne nuk kemi qenë të pranishë në shduke e familjes të ti, dhe se po themi të vërtetën, ne mëllë 29. Realisht ata e organizuan këtë kurth të madh, por nga njëra anë ata bënin kurthe, ndërsa Allahu ja prishte kurthet në favor të Saliut alayhiselam. Kur u fshe në rëzmalit duke pritur rast në volitëshëm për të vrarë Saliun, Allahu e filloj dënimin e tyre për qina ta të parët që do të prim popullit të tyre në zjarin e gjahenemit. Allahu qoj një shkëm nga maja e malit dhe i zuri poshtë dhe u vranë në mënyrën më të keqe. Kur u plëcuan ditët, atyre u erdi një brit me madhe nga lartë dhe një tronditje fort nga poshtë dhe kështu u gdhinë si të ngujuar. Allah e shpëtoj Salihun liun a.s. dhe ata që besuam bashkë me ta. A ju largua për tyre dhe sa, o popullim, unë ju sola shpallin e zotit tim e ju këshilova, prandaj pse të hidërojmë për popullin e pafe. Araf 93 Tregohet për profetin Allahut Salihun se sa ai i foli popullit pasi që ishin zhdukur, ndërkohë që kishin zënë vendet e tyre, dhe u thanë: A ju lërgua për tyre dhe u tha, o popullim, unë një sola mesajnë e zotit tim dhe ju këshilova, por ju nuk i donit ata që këshilojnë. Araf 7.9. Do me thënë, u përpoqja shumë që t'ju u dëzojen në qëfar kisha mundësi dhe të regova kujdes për këtë me fjalë vepra dhe njëtë, por ju nuk i donit ata që këshilojnë. Do me thënë, natyra juaj nuk e pranon të të vërtetën edhe asje e donë atë, prandaj arritët deri në këtë dënim të dhemshëm, i cili nuk ka për të ndërprerë nda jush deri në pa Unë nuk e kisha asë një loj mundësi, asë nuk munda të lergoja nga ju, përveç asaj që kisha për detyrë në kumtimin e shpaljes edhe këshilës nda jush, gjithë të cilën e kam bërë, për Allah u vepronë që në këtë formë edhe profeti Allahut Muhamedi alayhis salam u çedrituar të vrarëve në pusin e Kalibit pas betejës së Bedrit. Pas tre nedve, a i gjëndroj aty, i thiri me emrat e tyre dhe të babalarve duke o thënë. A i gjetët atëj që zotë ju a kishë premtuar, pas ta i tha. Ata në këto moment dë gjojnë atëj që u themë. Të gjithë pegamberet, kam pasur të njëtën një thirje a i që përgënjë njërën për e tyre në fakt, i ka përgënjë të gjitha, sepse përgënjë të vërtetën që soli gjithë se cili për e tyre. Për këtë arsyë, Allah i lartësuar në gjdo ndodhi kur flet për pegamberet, thot, populli nuhut i quan të gënjë të dërguarit, shuara 105. Fisi ad i quan të gënjë të dërguarit, shuara 123, dhe fisi themud i quan të gënjë të dërguarit, shuara 123. 121 dobi dhe mësime të përfituar nga historit e saliut a lejselam 2. Ndëshkimet e zotit ndaj popojve kryeneq ka ndodhur atër kur atak ishën arritur kulmin e tiranis dhe kufirin maksimal të krimit muhimi dhe përgjënjështrimi tyre soli shkatrimi, por kydenim u bëjë pati të atër kur e keqja kishtë arritur kulmin për këta rësue momenti më shpres dhenës që dregon bëjnëshëm afrimin e ndëshkimit të zulumqarve dhe kriminelve, është atëherë e keqe e tyre arrin majet. Allahu që ndronë në prit, u je pa fat edhe për sëri u je pa fat, por kur i ndëshkon, e bënë si që ka hije e dhe plot fuqishmërisë të ti. 3. Besimet e kota që janë ngulitur tek njerëzit, e që janë tërshëguar nga njerëzit mendimi për të cilët përgjësisht është i mirë si për shumbull babalaret e të tjerë, konsiderohen prej pengesave më të mëdha në pranimin e të vërtetës. Gjendja është e tilë se ata nuk janë asë me realitetin e asë me faktet, dhe nuk zënë asë një vënd në argumentet e sakte që pohojnë të vërtetën. Për të arsye, pengesa me madhe që e bëri popullin e saliut të kundrështon të thirjen e ti, ishte, a mos val po në ndalon të adhurojmë ato që i kanë adhuruar prinderit tanë, kudë gjërgjit e dy. Mandit i gjithë popojt për gënjështrues që e refuzuan të vërtetën edhe thirin e profetve, shpreheshin me këto fjalë. Ne i kemi gjetur e të në këtë fe, dhe po ndjekim gjurëmët e tyre. Zuhuruf 23 Kjo rrugë koma vazhdon të ndiqet nga ndjekësit e të kotës, rrugë të cilën e kanë skicuar shejtanët për t'i larguar njerëzit nga rruga e Allahut. Por është fakt se rruga e profetëve është rruga e udhëzimit dhe e vërtetës. E çfarë ka pas së vërtetës? Përveç humbjes